Pika radhës ka të bëjë me shqyrtimin dhe miratimin e dizajnit të vulës për zgjedhjet e parakohshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës. Dizajni është po i njëjti i cili ka qenë në zgjedhjet e fundit me 28 dhjetor, nuk përmban asnjë dallim. Arsyet pse edhe tash në këtë moment propozohet që të ecet përpara është sepse ai dizajn do të vendoset në mënyrë, themi, të shtypur në këto flet votimet të cilat ne i përmendëm që janë për votim jashtë vendit. Dhe si tillë dizajni i vulës i përmban gjitha elementet që tregojnë datën e zgjedhjeve, vend votimin, qendrën e votimit dhe në këtë rast edhe pjesën që përmban votimin jashtë Kosovës. Për dizajnin ngjashëm me të, po që në këtë rast për votimin jashtë Kosovës përdoret i ndryshëm. Dizajnet me vula ne janë prezantuar në Këshillin e Operacioneve Zgjedhore dhe ne i rekomandojmë për shqyrtim dhe miratim në KQZ. Faleminderit. Nëse s'ka ndonjë koment, e hedh në votim, kush është për? 10 vota për, miratohet dizajni i vulës për zgjedhjet e parakohshme. Pika radhës Alban. Pika radhës ka të bëjë me shqyrtimin dhe miratimin e përmulës së anëtarëve të këshillave të vendvotimeve me kusht. Ne i kemi trajtuar këto dokumente në Këshillin për Operacione Zgjedhore dhe janë në 33 qendra të votimit me kusht janë gjithsej 52 vend votime. Për dallim prej herës së kaluar, zgjedhjeve të fundit, kur ky numër ka qenë, nëse s'gaboj, për 5 vend votime më shumë, pra gjithsej 57, kësaj radhe, në bazë analizës që sekretariati ka bërë, e ka parë që në disa prej komunave, kur këto qendra kanë pasur më shumë vendvotime, janë hequr disa vendvotime brenda këtyre qendrave, sepse numri i votave ose i votuesve në këto qendra ka qenë më i vogël se sa numri i vendvotimeve. Dhe rrjedhimisht ka pas vendvotime që nuk kanë pasur ndoshta edhe fare punë gjatë ditës së zgjedhjeve. Andaj me qëllim të racionalizimit edhe të mjeteve, po edhe të angazhimit stafit racional në këtë rast në këto qendra votimi, janë propozuar pra 52 vend votimi në 38 qendra, sipas dokumentit që është i bashkangjitur edhe në materialet që na janë sjellë në mbledhje këtu. Ndaj si të tillë e rekomandojmë për miratim në KQZ. Faleminderit Alban. Ka dikush një koment? Nëse jo, e hedh në votim. Kush është për? Kundër apo abstenim? Për 9 vota për, 1 abstenim, miratohet formula e anëtarëve të këshillave vendvotime me kusht. Këshilli për Operacione Zgjedhore gjithashtu ka shqyrtuar edhe miratimin e formulës e ekipeve të numërimit në qendrat komunale të numërimit. Gjithashtu edhe për sa i përket kësaj pjese, në ka ardhur një analizë nga sekretariati, në të cilën janë bërë disa kërkesa, përmes cilës janë adresuar disa kërkesa që kanë ardhur nga ZKKZ, por që janë bërë analiza dhe brenda sekretariatit për numrin e tavolinave të numërimit në qendrat komunale të numërimit. Ne kemi pasur një diskutim lidhe me këtë dhe në disa prej qendrave komunale të numërimit, me qëllim që ta bëjmë punën më efikase, në mënyrë që të mos ketë mbingarkesë edhe të stafit të numërimit vëzhguesve kështu me radhë, janë racionalizuar gjithashtu numri i tavolinave të numërimit në këto qendra komunale të numërimit. Andaj për qëllim të informimit, në 38 qendra komunale të numërimit janë paraparë gjithsej 508 ekipe numëruese apo tavolinat numërimit të më drejt, në të cilat pastaj do të punojnë ekipet numëruese në 2 ndrimet. Si të tillë, me qenë se kemi trajtuar goxha thellë edhe ka pas diskutime dhe ka pas gjithashtu edhe konsenzus mbi numrin e tavolinave të numërimit në këtë drejtim, ne e rekomandojmë për miratim në KQZ. Faleminderit Alban. Nëse s'ka ndonjë koment lidhur me këtë pikë, e hedh në votim, kush është për?
Kundër apo abstenim? Një abstenim. 9 për, një abstenim, miratohet. Besnik, për pikën e propozuar? Po, duke u bazuar në nenin 9 të rregullorës zgjedhore numër 10 2024 për votimet dhe broshurat, të plotësuar me rregullore numër 9 për 2025, përcaktohet se KQZ mbikëqyr dhe kontrollon shtypjen dhe paketimin e votimeve dhe broshurave. Në këtë drejtim, rekomandoj që të autorizohen anëtarët e KQZ-s dhe drejtori i sekretariatit të KQZ-s për caktuar stafin përgjegjës për mbikëqyrjen e këtij procesi. Pra është një rekomandim i njëjtë sikur që ka qenë në zgjedhjet e kaluara të mbrojtura. Pra ka të bëjmë me mbikëqyrjen e shtypjes të votimeve, broshurave dhe listave të votuesve. A ka dikush diçka lidhur me këtë pikë? Po, Alban? Nuk kam asgjë në lidhje me përmbajtjen e asaj, ky është një aktivitet që ne kemi kryer në vazhdimsi, por që po mendoj që kësaj radhe të jemi më, themi, vigjilent dhe ta përcjellim procesin në tërësi, në mënyrë që të parandalojmë çfarë do themi problemi teknik që mund të kenë flet votimet gjatë shtypjes. Kështu që inkurajoj ata që do të marrin pjesë gjatë këtij procesi që të janë kryer detyrës në mënyrë që sigurohemi që flet votimet edhe nga ky këndvështrimi i gabimit teknik të mos na përsëritet siç kemi pas në të kaluarën e largët. Faleminderit. Dikush diçka tjetër? Jo, pas e lartë. Nëse s'ka dikush diçka, e hedh në votim. Kush është për? Atëherë me 10 vota për, miratohet të rekomandimi i sekretariatit për vëzhgimin e shtypjes së flet votimeve.